Ajo tema interesantă është kjo që da të diskutojmë tani, original, është faktikisht eksplorimi i vendeve të origjinës, edicioni i radhës i programit original. Jemi këtu me Naim Robelli, që është menaxher i projekteve në Germin. Faleminderit që erdhe, Naim. Mirë gjeta. Faleminderit, Naim, që erdhe me na tregu më tepër për originalin, a? Po. Që po tingëllon shumë bukur dhe nuk e di, ju kemi thënë ndoshta edhe vitin e kaluar. E kaluar. Që shumë e gjetur si shprehje edhe shumë domethënse, origjina shqiptare, a, që i vjen kështu, po edhe original ka edhe si titull original, a? Po. Shumë shprehje e mirë, po shtatë shumë original edhe si shprehje. Është edicion i radhës, ai sa ti po bëhet? Po, domethënë vitin e kaluar kam filluar për herë të parë. Okej, ka qenë vetëm një herë, kurse si vjet është hera e dytë që po realizohet. Domethënë kemi pasur në gusht një edicion, kurse kjo është edicioni i dytë për këtë vit, në total është edicioni i tretë. Po i bën që ja keni marrë dorën, a? Po i bën që ashtu jeta aty ja marr dorën. Po i bëni më shpesh. Domethënë kur ka filluar vitin e parë 2022-n ka qenë në muajin ngushtë, edhe ideja pse fillon verë ose është për shkak se ka më shumë interesim prej diasporës, kurse kjo është hera e parë që po e realizojmë në nëntor, edhe po dojmë edhe pak a shumë me testu se qysh është në realizu dhe veç jashtë verës. Jo, kjo është ideje bukur, faktikisht edhe agjencitë ndryshme turistike tashmë nuk e kanë të përqendruar udhëtimet ose angazhimin e tyre vetëm gjatë muajve të verës, po e shtrin krejt vitin, çka do të thënë që hapësira shqiptare është e bukur për gjitha stinët e vitit, apo jo? Jo vetëm vera, për shembull, për malet ose për këto, por edhe stinët e tjera. Shumë e vërtet. Programi original, do të thonë, ka për qëllim ta trithë moshës 18 deri 24 vjeç të diasporës shqiptare, me periudhë shqiptare, me i prunë Kosovë dhe në Shqipni, për me i lidhë më shumë me vendet e tyre të origjinës. Tash, kjo mundet më bëhet në ton vitin. Për shkak se programi si i tillë mundet më ndryshuar veç pak për shkak të stinës, për shembull, nëse verës i kemi qenë në Bregdet, nuk i qojmë tash në nëntor në Bregdet, po zgjellim diçka tjetër për me i qua dhe për me pa. E shohin natyrën, shohin diçka tjetër. Natyrën, diçka tjetër, ndoshta malet, për shkak se kena mundësi sa dush me i pa dhe edhe këtë pjesë, domethënë turizmin malor. Kështu që programi si tillë mund të modifikojë në atë mënyrë që në secilin stin edhe secila stin i ka me çan ditë vet absolutisht edhe originalitetin e vet edhe originalitetin vet bilon po mendoj që ai që është në edicion e parë ose po s'ka lidhje por në edicion e verës mund të bëhet në edicion e vjeshtës së dimrit në mënyrë që veç ashtu e kupton shumë më mirë mandej se çysh jetojmë ne edhe kuptojmë krejt e kuptojnë krejt realitetin e Kosovës në fakt janë 3-18-24 apo janë 24 diaspora nga diaspora kudo jashtë Kosovës kudo jashtë Kosovës kudo jashtë Shqipërisë edhe shqiptarët prej viseve tjera ndoshta edhe prej Shtërnis, Malizi ose prej Luginës, kanë mundësi me apliku. Kriteret të më thonë janë këto moshat 18-24, prej ardhe me qenë shqiptare, edhe prej moshës 12 vjeqare e knej, mësë me jetu në Kosovës në Shqipni më shumë se 3 muaj. Kështë këta vinë, her pas here, në Kosovë, në Shqipni, vizitojnë, po jo me jetu më shumë se 3 muaj. Ideja është me marrë sa më shumë pjesë, domethënë me pas pjesë marrë sa më shumë të cilët nuk kanë qenë, ose sepse ka të tillë, që nuk kanë qenë ndoshta me vitet e tona, ose ndoshta vetëm kanë lindë këtu, kanë shku jashtë dhe nuk kanë janë kthyma, ose kanë lindë jashtë dhe nuk kanë qenë asnjëherë këtu, po njëherë për njëherë programi është në fillet e ti, kështu që desa të bëhet pak ma e kasave. Kasoveta, kasotri, keni në edicion? 25 mars, qëllimi është gjithmonë i pas 25 mars në një edicion, shtu që qaj është ideja... A të sojzën një autobus? Pak është organizator. Bash me stafin, që është të idem, po. 50 zënë? 50 po edhe stafin. Pak është shumë që atë. Si ku shumë kom, që është. Mirë, bëhu një gati për të njësu një aventur të jerë zakonshme të vetë zbulimit. Si është një itinerari? Qështë e planifikoni realisht komplet guidë, le ta quaj, ose agendën e vetë zbulimit? Kjo e vetë zbulimit, po duket interesante me ka. Po, se, dhe me thënë, programi është 13 ditorë. Dhe zgjat në 6 ditë është në Kosovë dhe 6 ditë është në Shqipni. Vizitojmë qytetet kryesore në Kosovë dhe në Shqipni. Përmenoj Shqipni, ndoshta gjithmonë, po edhe në Kosovë, ndoshta gjithmonë na mbet diçka anash, për shkak se ka më shumë hapësinë për me realizu vizita.
Po mundohemi, domethënë, programi bën në atë mënyrë që jo vetëm të vizitojmë vende historike, po të takojmë edhe personalitete të shquara ose personalitete po të zonës, personalitete të cilët e kanë një të kaluar dhe kanë një histori për me ndarë me neve. Politike, kulturore, mund të jetë sportive, politike, mund të jetë politike, kulturore, sportive, biznesi, po. Gjithashtu personalitete ndoshta që janë kthy prej diasporës, kanë ardhur, kanë investuar këtu, tash e kanë një kompani të madhe edhe e kallëzojnë historinë e tyre suksesit, që është një farë mënyre mundohemi me ja u shishmu, me thonë, me u kthy edhe me investu në vendin e tyre, që kjo është ideja. Kjo është ideja. Kjo është gjë më e bukur, që mundesh me jetu në Kosovë, ka pikë probleme ose në Shqipëri, nëse ke diçka të bukur për të ofruar. Është vërtet, është vërtet. Një plan veprimi. Si pjesë e programit mendoj është edhe kjo, është shpreha turizmi errët, dark tourism, po është diçka që është e pjesë e historisë tonë. Cili është turizmi i errët? Shkojmë në prekaz edhe pse i errët e kemi titulluar? Kjo që do të thonë kjo si lloj në si term në turizëm quhet turizmi i errët për shkak se e ka një të kaluar të errët, do të thonë të jo të mirë. Edhe shko, sidoq që të jetë ajo histori, është e jona, edhe ne shkojmë edhe vizitojmë edhe kuptojmë ma shumë rrët asaj ngjarje. Që shumë një agendit, për shumë, që keni parasysh kur ideoni të zëmë këtë program edhe për, hajde po e zëmë, Shqipëri në është amunësit janë edhe ndryshme, po për Kosovë, që keni parasysh është, një të regu, për 6 ideja është me qenë, dhe më thonë, një program edukativ, kulturor dhe vullnetar. Okay. Mendojmë që gjatë shtunë ditëve me pas edhe një aktivitet vullnetar ku kontribuojmë në komunitet. Dhe më thonë, kulturor është që sa jemi në një qytet, shkojmë në vizitojmë pikat kryesore të qytetit, që e përbojnë qytetin ose historinë e ti qyteti. Kulturor është mundohemi me vizitu edhe eventit të ndryshme artistike ndështa. Edukativ, gjithashtu është për shkak se marrin informatat të ndryshme edhe mësojnë ma shumë për venin e tyne të origjinës, edhe vullnetar kjo pjesa tjetër. Po gjithmonë, do më thonë, ka elemente në program ku i përfshim qëto, po gjithmonë ka edhe ashtu, do më thonë, periuda kohore të programit ku është e dedikume, si më thonë, për shembull, 3 orë të paradites, do të takohemi me organizata jo qeveritare që janë në Kosovë, edhe që tregojnë punën e tyne, se çka bojnë edhe çka bojnë, do më thonë, me projekte. Pas kalimës, për shumë, se po i shumë disa video, shumë bukura video të përndryshe, nga vizitat që i keni pas, qa ju pëlqenë mas shumë të këtyre trive? Se vonë, qa, mos më thuj deti, se Jo, definitivisht nuk është deti. A nuk pam hiq deti, faktikisht, tek të Jo, ishte nivel, është edhe përvoja shumë e mirë, është edhe deti. Definitivisht, verës, kur shkojmë, vizitojmë, dhe më thënë, Karaburunin dhe Sazanin, po, që ka i pëlqenë mas shumë, dhe për i herës kalume në gusht, kër kemi qenë, dhe më thënë, një interesim i madh ka qenë ose me thonë që i ka pëlqy ma shumë ka qenë Shkodra. Shkodra ne kemi shti në itinerar se s'ka qenë në vitin e parë, kemi fut në vitin e dytë në gusht. Shkodra ka qenë shumë mirë. Korça është pa problematike sa i përket programit, se është distancë ma lartë edhe mund më na marrë shumë ko. Po tash këtë edicion, dhe me thonë në vend të ndoshta Bregdetit, do të mundohemi me fut edhe Gjirokastrën për shkak se nuk e kemi pas para praktikisht. Ilirisht, me të prekur e kam, e me të pamë, me të shjume e kam, Gjirokastra është trashëgimi vetë. A, është absolutisht shumë e bukur. Por edhe Berati nuk do të ishte ide keqe. Beratin kemi qenë, në Berat kemi qenë të në shtu dhe. Po, pak i vështirë. Në Kosovë, që është ajo që ju përshtypje që ju përqenë? Prizreni është kogja shumë, dhe më thonë i pëlqenë, këtë vetë dhe më thonë prapë kemi shti edhe në Kosovë një pjesë, si më thonë se në Shqipëni e kemi Bregdetin, për me vizitu si nashta bukurinë natyrore, kurse në Kosovë kemi ma shumë male, si vjetë kemi organizu një hajkë në Rugovë, në Liqenat, ku kemi shku atje të Liqeni, në Kuqishtë që është Liqeni, kështë që edhe ajo pjesë ka qenë kogja e preferume prej pjesë mazëve. Janë 6 pika dhe të thebit edhe turistike, po 6 vende ku shkoni dhe vizitoni, Prishtinën, po e po? 6 qëndra, si Prishtina, Prizreni, Gjakova, Peja, Prekazi, janë në Kosovë. Herën e fundit që kanë qenë, paka shumë ka me qenë në 6 me dhe si vjetë, kurse në Shqipni që ka qenë herën e fundit, ka qenë Shkodra, Kruja, Vlora, Berati,
Tirana. Okej, pas kemi situatë shumë. Ka gogja shumë kilometra. Po, gogja shumë qytete. 17:29 në dorë është këtë. Këtë vit është 17:29, edhe kemi dashur me lon për shkak se 29 është dita ku largohen. Ne kemi vetëm një aktivitet për shëndetës edhe mandej largohen në për vendet e tjera. Ka marrin përveç të shtypjeve të bukurave dhe fotografive nga kjo eksperiencë e bukur më shumë se rreth 2 javore apo? Po, rreth 2 javore. 2 javore. Çka është shumë e rëndësishme për këta tri është se cili prej tyre që vjen, edhe një motiv për ta pse vinë këtu është se kanë me taku moshatarë të tyre që kanë pak a shumë një background të njëjtë. Mm-hmm. Që për ta është shumë e rëndësishme që kjo edhe çka ju mbetet është ajo kontakti me krejt personat e tjerë. Ata vazhdojnë me komuniku me njëri tjetrin, edhe pse kanë qenë prej 17 vendeve të ndryshme të botës, ata planifikojnë që në të ardhmen me u taku dikon në vendin. Edhe me u kriju eventualisht edhe lidhje që është edhe një lidhje të ndryshme. Shqiptarët kanë qenë nga vendi më i largët i botës. Kemi pas 4 nga Kanada, i kemi pas 6 nga Kanada. Kemi pas 6 nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pjesa tjetër kanë qenë prej Evropës. Pjesa tjetër. Pjesa tjetër është më pyet më herë, domethënë se kemi 40 për secilin edicion tash për tash, ndoshta mund të arrisni numrin më vonë, po tash ma keni parasysh që me pasni shpërndarje gjeografike, tash mos vinë këtu nga Gjermania. Po vinë e vërtetë, po sepse interesimi është edhe ku kanë ashta më shumë shqiptar, po edhe ku më shumë e marrin për hapët lajmi ndoshta. Në përgjithësi për Gjermanisë kemi gojë shumë aplikime. Potencialisht, e vërtetë. Tash varësisht prej aplikimeve mundohemi me marrë edhe me çat numër, domethënë me shkum proporcionalisht në numrin e aplikimeve. Tash për Gjermanisë duhet të pas më shumë. Pak më shumë për shkak se ka pas më shumë aplikime prej Gjermanisë, po gjithmonë mundohemi që ndoshta edhe prej nëse kemi pas një aplikim pozojmë prej Danimarkës, çat person që është prej Danimarkës, me pas gjithçysh që me pas më shumë Laramani. Ne pas Danimarkën aty po. Kam edhe Vilma Bello që është vetë ministre e turizmit dhe vjen prej Vlorës edhe ku në shtëpinë e pavarësisë atje. Si thua, ka qenë Ciceroni i ditës. E keni planifikuar kështu në secilin vend që shkoni një banor i zonës që është në, siç e tham, diku një personalitet i caktuar të mbajë ndonjë fjalim ose të t'ju tregojë ideja të ardhur ideja dhe është ashtu pra. Për vendin. Ideja është përveç Ciceronave, domethënë secilin qytet i kemi të planifikuar këta guidat kulturore. Kemi edhe takime me njerëz të ndryshëm të lokal në Kosovë. Ideja është domethënë me pas edhe pjesëmarrës që janë prej Kosovës, Maqedonisë ose Shqipërisë, të paktën ka një person që me pas një farë Laramania dhe këta vetë prej perspektivës ty në me kalzu përvojën e ty në ose eksperiencës e qysh është me jetu në vendin e ty një për të tri, po, qashtu. Po, gjithashtu mundohemi me taku edhe me njerëz të lokal, dhe me thonë, nështë edhe prej në kryetar komunë, nështë vinë, nështë vizitojnë edhe na urojmë i se ardje, takuemi, bisedojmë me ta. Qështë e gjeni vendin për me flejtë? Se ka njësë në shumë hoteleve. Ta bashkë e bota, si pytje, ku rrinë? Që është e bëni përzgjedhje në mes në krejt ambienteve që ofrohen? Po, a janë një vend, a janë të shpëndon? Në përgjithësi janë në një vend, dhe me thonë, për shkak të kapacitetit, 50 veta jemi, ka një nështë nuk ka kapacitet një hotel me në akumudu krejve, po dheri tash në përgjithësi jemi ku në një hotel ose në dy hotele shumë afër prej njën e tjetërës. Ideja është me qenë, dhe me thonë, hotelet me tre ose më shumë yje. Në Shqipëni kemi një partner ku bashkëpunojmë me ta, është Tour Operator, që na siguron këtë pjesën e akomodimit edhe ushqimit edhe dhe me thonë guidave kulturore, kurse në Kosovë, për shkak se jemi si organizata Germen, jemi të vendosur në Kosovë dhe e kemi më lehtë, jemi të vendosur më shumë në Kosovë, për shkak se edhe në Shqipëni operojmë, e kemi më lehtë komunikimin me hotelin, si edhe këtu, edhe na vetë e bojmë atë. Sa do të me pagu njëri një të sa? Jo, këtu nuk shkojmë. Këtu. Jo. Ne funksionojmë herë i bëhet zoni këtij altet herë mua gran. Po. Jo se sa do të më pagu dikush për të ardhur. A do të më pagu as duhet? Kjo nuk do të më pagu kurrë hiç. Kjo do të thonë është kredit pa parë. Kjo është si fi babës. Kjo është kredit pa parë. Edhe vetëm çka duhet më u siguru është biletën e aeroplanit për më ardhur dhe për më kthy ose transportin që kanë më ardhur deri në ditën kur fillon programi, edhe pastaj kur kthehen mbrapa. Përndryshe komplet për çdo 2 javë. Sa është programi,
nuk kanë me pagu kurrë hiç. Akomodimi, ushqimi, transporti, drejt falas. Ta zëm, kur është faza e aplikimit? Ata që faza e aplikimit është deri me datë 8 të këtij muaji, është faza e aplikimit, përfundom të them faza e aplikimit, edhe deri në mes të këtij muaji na vetëm se e kemi më përfunduar dhe intervistat. Pre atyne që i përzgjedhin, për shkak se aplikojnë, i përzgjedhin listën. Prandaj thash kush bën përzgjedhje. Intervistimi. Po çka mendon se është çast përcaktues se ta zëm edhe të intervista. Çaj pyesni edhe çast përcaktues që më thon ky bën me çim pjesë. Është ne sa i përket aplikimit neve na vjen më shumë me marr informacione për ta se prej nga vin edhe prej ardhen edhe mosha çaj është pak më shumë edhe pse kemi një edhe një pyetje motivuese që ndoshta çaj na e përcakton pak më shumë a kalon në fazën a kalon si edukimi i ty në shkollimin e Jo, nuk është e rëndësishme. Nuk është. Ideja është a duhet të marr dikush që thjesht edhe do të mësoj diçka, do të më bartat përvojë mandej te shqiptar të tjerë ose do të huaj te shoqëria. Po herën e fundit apo thjesht marr dikush vetë që e konsideron si turizëm edhe po shkoj po i bëj do ditë atje. Jo, jam tunaj. Definitivisht nuk është vetë si turizëm, është shumë më shumë se aq për shkak se ideja është më motivu këta tri për me ardh edhe me investu më në me investu në çfarëdo mënyre në vendin e tyre të origjinës. Si vjet kemi pas djalë prej Finlandës të Ferri, i cili është studiu për historinë e Ballkanit, edhe tash nuk jam shumë i sigurt a është veç programi apo edhe ai e ka ndihmë prej më herët që ka më ardhur në Tiranë me punu, po ai më programit ka thonë që un po duam punën tem si historiane të ardhmen me e zhvillu në Tiranë. Okay. Që kjo është domethënë. Kjo është një përvojë e viteve të kaluara, edicionit të kaluar, por a të detyruar si janë, obligim nuk e kanë, por a ka pas një turist, sa zëmë, se po i quaj turist, të cilët kanë ardhë, e kanë shiu këtë ekspedit, këtë përvojë dyjavore, dhe kanë bë, qoftë një punim, qoftë një përmbledhje, një kronik, qoftë një diçka që ta kenë edhe t'ua prezantojnë, jo vetëm shqiptarëve atje, por edhe qytetarëve të vendit, ku jetojnë dhe veprojnë. Shumë pyetje. Vetëm jam i sigurt që veç fotografisë që ata i postojnë nëpër rrjetet e tyre sociale, ne kujtojmë shumë se secili prej tyre, çfarë secili prej tyre domethënë shpërndan nëpër rrjetet e tyre sociale dhe i inkurajojmë që me pas sa më shumë njerëz, po gjithashtu bëjnë shkrime masi që të kryhet programi në rrjetet e tyre sociale ku e tregojnë eksperiencën e tyre me disa foto në rrjetet sociale. Po gjithashtu, për shembull, kemi prej Amerikës që më kanë shkrujt, më kanë thonë qysh mujna na me ndihmu për program. Për shembull, një vajzë ka thonë, une në një shoqatë të studentave në Michigan, ku me pas një prezentim shumë afër, edhe po du me prezentu programin. A mujnë është më ndihmu, qka mujnë me shpërnda? Që jo vetëm shqiptarët e zonave caktume, por edhe qytetarët e ati vendi me organizu dhe me ardhë në Shqipëri. Bile po bëhet thirrje, Shqipëri dhe në Kosovë, po bëhet thirrje për me i vizitu, jo në asnjë mënyrë, po bëhet thirrje që gjithandej, me u vizitu troje shqiptare dhe vendet e origjinës. Shumë bukur, shumë ide e mirë. Çfarë është ajo, si më thonë, e përgjithshme që e keni marrë nga këto dy edicionet e kaluara? Në emër që keni thonë, vërtet ja vleti kjo për këtë arsye. Do të thonë edhe, po më intereson të thazëm në fund kur përshëndeteni me këta tri që shkojnë atje, e qysh e vreni që ata, si më thonë, tashmë janë më të plotësuar edhe me informata dhe janë kështu të mbushur shpirtërisht me edhe shumë të lidhur mandej edhe emocionalisht. Na sigurohemi që me bua dhe një pytësor, edhe për para pjesë marjes në program, edhe mas pjesë marjes në program, edhe ku na japin neve një farë loj informatik këthyse për eksperiencën e tyne, edhe pytësori të më thonë ka të regu shumë që eksperiencët tyne u kojnë shumë e mirë, nështë një ndër matë mirat në jetën e tyne, po gjithashtu i ka plëcu që ato kushte ose që ato pritëshmëri që ata i kam pasë, me thonë, me mësu ma shumë për historinë shqiptare, ose me i bo mundje ma shumë shqiptare. Problemi është që këta tri, dhe me thonë, në vendet e tyne ku jetojnë, nuk është që ndihen as të atyit, po as të Kosovës dhe Shqipnisë, kështu që kjo ja ofërson edhe më shumë identitetin e tyne, edhe është shumë më e lehtë më për ta kur kthehen në vendin e tyne. Jo, se kur kanë informata dhe kanë më lehtë edhe me debatu edhe me tregu për vendin e tyne. Kjo është e mira se ti po i jep informata, po ja jep një motiv më shumë, po ja ofërson identitetin, edhe po ja rrit krenarinë, edhe kur kthehet me fol me shokun e vet polak ose gjerman ose francez, e ka shumë më lehtë me kallëzu për historinë e vet. A keni pas ai tri që s'ka qenë asnjëherë më herët? Ka pas raste, ose që s'ka qenë në Kosovë ose në Shqipni, dhe më thonë. Ka qenë në Shqipni ose në Kosovë, po nuk ka qenë në njërën ose në tjetërën. Për shembull, në Kosovë që s'ka qenë asnjëherë në Shqipni, kemi pas një djalë si vjet prej Slovenisë, kurse po ashtu edhe prej Shqipnisë, që janë në prijardhe prej Shqipnisë, po që s'kan qenë asnjëherë në Kosovë. Zakonisht është më shumë
kur janë prej ardhe prej Shqipnisë që s'kanë qenë në Kosovë. Ja, ke që jetojnë në Shqipëri që s'kanë qenë asnjë në Kosovë. Po, po, domethënë është ajo që nuk po muj, nuk kanë qenë kur më herët, po që tash për herë të parë me program po e vizitojnë. Sa më original që të jetë e mundur normalisht. Po më intereson për restorantin që përmendëm, a? Dritro Ferri, a ka të tjerë që kanë shprehur vërtet dëshirën për me ardhmë, i lënë vendet ku janë, në një të ardhme me ardhmë, në Shqipëri, në Kosovë, në këto hapësirat shqiptare, për më ndje, jo veç original, por me dhonë kontributin e vetë. Nuk e shpërjashtojnë si mundësi, një djalë tjetër nga Ferizaj, është gjithashtu në Gjermani jeton, edhe ai për sa është këtë periudhën prej bachelor në master, ka vendosë një vjetë me pauzu dhe më këthujnë Kosovë me punu vullnetarisht në një organizatë. Që edhe ai, dhe më thonë, ka me arë dherën e arshme, një vjet me punu në Kosovë si vullnetarisht. Por nuk përjashtot mundësia asë prej të tjilë. Ja, sigurisht, njohja të afërta e boj një diçka të tjilë shumë atë rejtë. Sigurisht edhe ju, po kontribuoni shumë me këtë program për te që me lidhë diasporën, tritë e diasporës bashkëtarë tonë të ri me vendin e tyre të origjinës. Dhe thjesht një avdhan që të krenari për si e fërën. Falemderit shumë në emë qërë dhe Falemderit juve. Falemderit dhe suksese. Shumë mirë do të ishte të bëni edhe një tur me gazetar për shumë. Sa më original që të jetë mundur. Gazetaria edhe njerëz të medias kanë shumë dikim pas taj. E vërtet, e vërtet. Kemi mundu që tash gjatë që ti edicionit të arshëm, për shkak se nuk kemi pas mundësi edicionit kalume, me përfshin ashtu edhe mediat që me ardhme na vizitu, ose me pas një intervista pse jo me këta tri, për shkak se për ime po kanë qka me tri. Ose jo me qef kemi me i pasë në studio, pse jo, pse jo. Dhe me thonë, prej 7-maqet, dhe me 29 është edicionit arshëm, dhe me 8-in presim sa ma shumë aplikime me pasë. Sa ma shumë aplikime, pra se është një mundësi vërtet fantastike, me ardhe dhe me zbulu, me rizbulu, në është se jemi sigur që keni qenë, po keni qenë një pjesë mirë i uja, pra keni qenë të familjarë, keni boje, eventualisht disa një përshime, po nuk keni shku në këtë vende, që është agenda, ka që engjeshur, edhe me ju thonë drejtën, mora lakmi. Me pas me një grupë të tjilë. Me që paramendova vetë në autobus, me shumë të tarë. Po, edhe shumë të tarë, edhe gjithë të vende me vizitu, është një dinamik, që si vëndë nuk e dinë kur njës dita kur përfundon. Dhe me plot informacione që ka është të rëndësishme, gjera që edhe mund mos i kemi ditë. Falemderit shumë. Falemderit juve. Ide shumë e bukur. Hajde me shkaku. Po, shkutemi me marketing, pak sekunda, me një në pas të rikëthejme në studio, e kemi edhe plot materiali tjera që e më bogati për sotë.